إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى كريوست جثسيس كريوست تشييب أذت توكس krijuesit të melajkeve edhe të gjinve, krijuesit të njerëzimit, krijuesit i cili nuk ka nevoj për asgjë, ndërsa çdo gjë ka nevoj për të. Salavatet dhe selamet tona i adërgojmë dashurit ton, njeriut më të mirë, njeriut më të zgjedhur, njeriut më dashur të Allahu Azza wa Jall, njeriut të urtësis, shembulit të mirësis, vullës së pejgamberis Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu dhe familjes ti, shokve ti dhe gjith atyre të cilët e pasojnë rrugën e ti derin ditën e gjykimit. Vlezër nderuar, me lejen Allahut Azza wa Jall, vazhdojmë së bashku me historinë e njerëzimit. Me lejen Allahut dhe me ndihmën e Allahut, kemi arrit në vitin e 5 të Hijretit, ku në këtë vit do të ndodhë një ndodhi e madhe, një ngjarje e madhe, një luftë e madhe, e rëndësishme në jetën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, për të cilën ngjarje Allahu Azza wa Jall një sure të tërë në Kur'an e emërtoi me këtë emër. Nuk ka sure e cila është emërtuar sureja Bedr apo sureja Uhud apo sure e cila ka të bëjë me ndonjë luftë apo me ndonjë ngjarje tjetër. Mirë po, me këtë luftë dhe me këtë ngjarje Allahu Azza wa Jall e emërtoi një sure të plotë të Kur'anit. Në këtë vit, pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kishte larguar nga Medinaja fisin e jehudëve, fisin Bani Nadir, disa prej tyre prej kokave të tyre kishin kaluar në Khajber, ku kishte gjithashtu jehud. Një grup i tyre u nisën për në Mekke tek i dhujtarët e Mekkes që t'i nxitin ata që të formojnë një ushtri më të madhe me të cilën do të nisën në Medinë kundër Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Arritën njëherë të Kurejshët, të cilve ju dhanë këtë propozim: ju jeni munduar që ta luftoni Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e ti, mirë po nuk keni arritur në përfundimin e tyre. Mirë po, ne nëse thrasim disa fise dhe gjitha fiset bahen bashk, ka mundësi që ne ta përfundim atë edhe thirrjen e ti. Kurejshët e pranuan këtë thirrje dhe këtë propozim. Kaluan pastaj tek fisi Bani Ghatafan, të cilët gjithashtu ishin në numër dhe në fuqi, të cilët e pranuan këtë propozim.
pastaj fisi Bani Esed, pastaj fise tjera, të cilët u bën bashk, të gjithë zbashku për një qëllim, për qëllimin e vetëm, për armikun e tyre të vetëm, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët. Gjithë këto fise dhe gjithë këto grupe u banë së bashku dhe për të cilat u emërtua edhe kjo luftë, lufta e ahzabit, lufta e grupeve, lufta e bashkimit të fiseve, lufta e bashkimit të grupacioneve. Dhe për këtë u emërtua një sure e plot sureja El Ahzab. Gjitha këto grupe u ban bashk që ta luftojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në atë kohë dhe besimtarët në çdo kohë duhen të jenë në rjedha me atë e cila bëhet plan nga armiku i tyre dhe ajo e cila bëhet plan kundër tyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i arriti lajmi në Medinë se idhujtarët janë bë bashk, armiqt e fes janë bë bashk që të nisen për në Medinë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i konsultoi sahabët: cila është ideja më e mirë, që të qëndrojmë edhe të mbrohemi në Medinë apo dalim jashtë saj? Sikur që i konsultoi në luftën e Uhudit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte i mendimit që të qëndrojnë në Medinë dhe ta mbrojnë vendin dhe familjen e tyre. Në këtë rast edhe sahabët ishin në atë mendim që të qëndrojnë në Medinë. Mirë po, si do të mbrohen? Si do të jetë mbrojtja e tyre kundër gjithë asaj ushtrie e cila përbohej deri në 10.000 ushtarë? 10.000 ushtarë të bashkuar do të nisen për në Medinë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do duhet që të lufton kundër atyre me një numër shumë më të vogël të sahabeve. Në këtë rast, sipas asaj e cila është e njohur në histori, megjithse në transmetime nuk qëndron edhe aq mirë, po është e pranuar në librat e historisë, Salman el-Farisi radiyallahu anhu, i cili ishte nga Persia, dhe ata kishin tjetër mënyrë dhe tjetër strategji për përballje të armikut, edha idejn të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha: ja Rasul Allah, ne kur jemi rrethuar nga armiqët në vendin ton, kemi hap një lloj hendeku që armiqt mos të kenë mundësi të hinë brenda. Si thu që edhe në Medinë ne të hapim një hendek që armiqt të cilët do të vinë në Medinë mos kenë mundësi të hinë brenda? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pranoi këtë ide. Andaj kjo luftë edhe quhet gjithashtu lufta e hendekut, lufta e ahzabit apo lufta e hendekut, e cila është një luftë e njëjtë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i urdhëroi sahabët që të fillojnë dhe të hapin hendekun e tyre. Në disa anë të Medinës kishte shkëmbi, kishte kodra, kishte gur, kishte druj, nga e cila nuk rrezikoheshin besimtarët. Në njërën anë pas shpine, atje në fund të Medinës, ishte një fis, të cilët ishin jehud dhe të cilët quheshin fisi Bani Kurejdha, me të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte marrveshje edhe kishte bes. Këta, me këta kemi marrveshje. Nga kjo an nuk ka rrezik. Mbetet rreziku vetëm nga njëra an. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam urdhëroi në këtë an të fillon dhe të hapet hendeku. Në bazë të asaj që e kanë përmend dietarët në librat e tyre të historisë, në krahasim me ato matjet tona të kësaj kohe, hendeku do duhej të hapet
për afërsisht 5 kilometra e gjysëm. 5 kilometra e gjysëm i gjatë. 3 deri 4 metra i gjërë dhe 3 deri 4 metra i thellë. Sahabet, do duhet për kohë të shpejt para se të mbrin armiku. Armiku është nisë për në Medine. Para se të mbrin armiku, hendeku do duhet të jetë i përfunduar, për ndrysha armiku do të depërton në Medine. Dhe rrezikohet jeta gjithë besimtarve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i urdhëroi sahabët. Sahabët e filluan punën e tyre. Me mjetet e tyre të asaj kohë, mund paramendohet me çfarë mjete sahabët do ta gropojnë gjithë atë hendek të madh për një kohë të ngushtë edhe të shkurt. Mirë po me ndihmën e Allahut Azza wa Jall, për 6 ditë sahabët e përfunduan hendekun e tyre. Bashkë me ta, në kryet të tyre, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, ku ata punonin në mesin e tyre së bashku, edhe Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, i cili nuk ndalej asnjëherë dhe i cili nuk ndahej asnjëherë. U afruan ushtria i dhujtare me 10,000 ushtar, të cilët arritën pran Medinës. Mirë po, kur arritën pran Medinës, u befasuan me një gjë të cilën nuk e kishin parë asnjëherë dhe të cilën nuk e kishin përjetuar në luftrat e tyre asnjëherë. Kur e pan hendekun, e pan që këtu ka një strategji tjetër dhe e menduan që kjo ndonjë kurth e muslimanëve kundër tyre, u ndalën. E analizuan gjendjen mirë. Nga njëra anë nuk ka hyrje edhe dalje. Nga ana tjetër atje mbrapa është fisi mbrojtur me fortifikatat e tyre, fisi Beni Kurejdha, të cilët kanë marrveshje me muslimanët. Nga kjo anë hendeku. U munduan disa që ta kalojnë hendekun, që dalin nga ana tjetër, mirë po u pritën me shigjetat e besimtarve të cilët mbetën të vdekur. Sahabet, besimtarët, e pan ushtrin e madhe, e cila ju ka ardhë në shtëpi, e cila ju ka ardhë në familje, e cila ju ka ardhë të fëmijët e tyre. Pak ma largë ati janë shtëpit e muslimanve, aty ka gra, aty ka fmi, aty ka pleq, rezikohen gjithë sahabet, e përjetuan vështir këtë ditë të madhe edhe të rezikshme. Këte Allahu Azza wa Jall e përmendi në Kur'an dhe tha, idh gjaukum min faukikum, wa min esfale minkum, kur ata ju erdhen nga gjitha anët, ju erdhen nga lartë dhe ju erdhen nga poshtë, fise të ndryshme të cilat gjithë grumbullohen për një qëllim, për mbytjen e besimtarve, kur i pan sahabet nga gjitha anët vinë ushtrit kundër muslimanve, tha Allahu Azza wa Jall, idh zaghatil ebsar, wa balagatil kulubul hanajir, wa të dhununa billahi dhununa. Subhanallah, kështu Allahu e përshkruan këtë gjendje. A ditë kur juve i ushtangën sytë, kur e panë gjithat ushtri nga gjitha anët, ushtangën sytë e sahabeve, para mendoje, wa balagatil kulubul hanajir, dhe zemrat e juaja arritën në fyt. Subhanallah. Wa të dhununa billahi dhununa, dhe ju menduat ndaj Allahut mendime të ndryshme. Hunalika ibtulia al mu'minun, në këtë ditë u sprovuan besimtarët.
وزلزلوا زلزالا شديدا. الله e përshkruan kështu, jo njerëzit, jo fjalët e tyre. Allahu e përshkruan gjendjen e tyre. Wazulzilu, u tronditën sahabët. Zilzalen shedida, tronditje e fuqishme nga gjitha anët të rrethuar. Subhanallah. Ditë të vështira për besimtarët. Sprova të mdhaja për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kështu ka qenë jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se ne ishim njëherë në Mekke dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pati sprova të shumta, erdhi në Medinë dhe ndoshta tashmë do të rahatohet. Jo. Sprovat vetëm se vazhdojnë, sprovat vetëm se shtohen, që edhe neve të na japin mësim që jeta e besimtarit është jetë e sprovave. Vetëm sa kaloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga lufta e Fisit Bani Mustalik, pa kohë shkurt, vetëm sa përfundoi fitneja e madhe dhe shpifja e madhe në nderin e Aishës radhiyallahu anha, ende pa u qetësuar gjërat mirë, fillon të gjithë kjo ofanzive e madhe kundër Islamit dhe muslimanëve. Subhanallah. Kjo ka qenë jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po besimtari, qëllimin e ti të knaqësis, edhe të lumturis, edhe të rehatis, e ka dikun tjetër. A i cili mundohet që dunjan e ti ta ban gjennet, a i nuk do të arrin knaqësin as në dunja e as në ahiret. Dunjaja është kjo. Jeta jonë është kjo. Me një angazhim të vogël dhe me një investim të vogël për një qëllim më të madh edhe më të lartë në ditën e gjykimit. U rrethuan sahabët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë ditë i angazhuar aq shumë me sahabët për ta ruajt jetën e tyre edhe gjithë popullit të tyre në një ditë si kjo. Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabeve ju ikën katër namaze. Ju iki namazi i drekës, namazi i ikindis, namazi i akshamit dhe namazi i jacis. Subhanallah. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e urdhëroi Bilalin radiallahu anhu, i cili e thiri një ezan dhe pastaj për çdo namaz nga një ikamet dhe e falën drekën dhe e falën ikindin dhe e falën akshamin dhe e falën jacin. Dhe e gjithë kjo ishte ende pas brit ajeti i cili u asqaron muslimanve se si duhet të falen edhe në gjendje lufte. Edhe në luft kur t'jen ta falin namazin në kohën e tyre. E gjithë kjo ishte para zbritjes së këti ajeti. Me gjithate, dietarët kanë ndryshuar dhe kanë dhënë mendimet të tyre të ndryshme nëse ban apo nuk ban që namazit të falet kaza, që dreka të falet ma vonë, apo ikindia të falet ma vonë, kur është me arsye, me një arsye si kjo, e jo me arsye kur dikush është në punë, e jo me arsye kur dikush është në shkollë, e jo me arsye kur dikush është duke e pi një kafe. Jo. Në një ditë si kjo, dhe gjithë kjo, ende pas brit ajeti i cili do t'i urdhëron që të falen edhe duke qenë në gjendje të luftës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sahabet nga njëra anë e hendekut, e dhujtarët nga ana tjetër e hendekut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe në këtë rast nuk kishte shumë besë në ata të cilët i kishte pas shpine. Pas shpine ishte fisi i vetëm jehud që kishin mbet në Medine, fisi Bani Kurejdha. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ishte i sigurt tek ata njerëz, tek jehudët,
të cilët gjatë gjithë historisë nuk kanë pas besë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kush do të shkon që të merë ndo një lajmë nga fisi Beni Kurejdha? Zubair bin Awami radiallahu anhu tha, une ja Rasul Allah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kush do të shkon që të merë ndo një lajmë? Tha, une ja Rasul Allah. Herën e tretë, kush do të shkon që të merë ndo një lajmë? Tha, une ja Rasul Allah. Tha, ngritu. Ngritu edhe shko shikoje gjendjen e fisit Beni Kurejdha. E pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo ummet ka hawari, ka ndihmues të afërt. Ka njëri të afërt i cili e përkrah atë. Ndihmuesi im është Zubair bin Awami. Shkoi Zubair bin Awami dhe e pa gjendjen e fisit Beni Kurejdha. Fisi Beni Kurejdha kishte filluar bashkëpunimin me idhujtarët kundër besimtarëve. Dhe kështu kanë qenë jehudët çdo herë. Kishin filluar bashkëpunimin e tyre që të lirojnë rrugën dhe të bëjnë planin e tyre për zhdukjen e besimtarëve në Medinë, për luftimin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i urdhëroi disa sahabe, në krye me Saad bin Muadhin dhe Saad bin Ubaden dhe disa të tjerë, shkoni te fisi Beni Kurejdha dhe flisni me ata dhe bani një pyetje atyre, si është gjendja e tyre me marrveshjen që kemi pas me besimtarët. Shkoni te fisi Beni Kurejdha. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtu e përdor një strategji që ne vetë na jep mësim. Ju tha atyre, shkoni atje. Nëse ata e kanë thy marrveshjen, mos tregoni para gjithëve. Dhe kjo është mësim. Dhe kjo është strategji. Nëse e kanë thy marrveshjen, ma jepni një fjalë që unë do ta kuptoj mirë, po tjerët mos ta kuptojnë. Ndërsa nëse nuk e kanë thy marrveshjen, tregoni para krejtve, le ta din krejt. Dhe kjo është mënyra me cilën duhet punon besimtari. Nëse ka ndonjë lajm të mirë, lajmëroja atë. Krejt le ta din se është për përgëzimin e besimtarve. Mirë, po nëse ka ndonjë lajm të keq, mos u ngut. Mos vrapo me dhon mishde, me ju tregu krejtve çka ka ndodhur në mesin e muslimanëve. Nëse ka ndonjë lajm të keq, mundohu që ta mbulosh atë. Shkoi Saad bin Muadhi me sahabet te fisi Beni Kurejdha. Kur shkoi tek ata, tha, a qëndroni ju në marrveshjen që e keni me pejgamberin Allahut? Than, kush është pejgamberi Allahut? Subhanallah. I dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kush është i dërguar i Allahut? Ne nuk kemi marrveshje me askënd. Atëherë Saad bin Muadhi u hidhrua shumë dhe filloi që t'i ofendon dhe filloi që t'i akuzon, derisa e qetësoi atë Saad bin Ubadah. U kthyen te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pa e ditë tjerët çka është duke ndodh. Than, ja Rasul Allah, adlun wa qara. Subhanallah. Shikoje sahabët, shikoje zgjuarsinë e tyre, shikoje mençurinë e tyre. Saad bin Muadhi i përmendi dy fise, një fis dhe një fis. Cilët janë këto dy fise? Këto dy fise janë ata që kërkuan sahabe që t'u amësojnë atyre islamin. Kur arritën atje, i mbytën ata. Këta janë dy fise tradhtare që kur i përmendi Sadi, dy fise tradhtare, e kuptoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që edhe fisi Beni Kurejdha ka tradhtuar ashtu siç tradhtuan këto dy fise. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kuptoi, mirë po sahabët tjerë nuk e kuptuan. Që mos zgënjehen,
dhe që mos dobësohen për kundrazi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm se ju jep të vullnet edhe kurajo besimtarve në një prej rasteve ku sahabet groponin arritën në një gur të madh arritën në një shkam të madh të cilin s'kishin mundësi as ta lëvizin jo ta thyen atë e thirrën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në këtë rast në këtë gjendje të rrethuar të rrezikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e goditi gurin me herën e parë i cili u thye në një pjesë dhe tha Allahu Akbar më janë dhanë qelsat e shamit unë prej këtu i shoh pallatet e kuqet të shamit të cilat do t'i çlirojnë musliman Subhanallah. Në Medinë, të rrethuar, rrezikohet jeta e muslimanëve, a do të mbeten gjallë, a nuk do të mbeten gjallë? Ky është Islami. Dhe ky është modeli. Edhe në këtë rast, me mbjell vullnet, kurajo, nxitje, musliman do t'i çlirojnë edhe vendet e Shamit. Pastaj e goditi herën e dytë, ku u coptua edhe një pjesë. Dhe tha, Allahu Akbar, më janë dhanë qelsat e Persis, une prej këtu i shoh palatet e persianëve, të cilët do t'i çlirojnë besimtarët. Dhe herën e tretë, ku u coptua guri në tërsi, tha Allahu Akbar, më janë dhanë qelsat e Jemenit, dhe une prej këtu i shoh dyert e Sanas, musliman do të qlirojnë edhe Jemenin. Dhe ashtu ndodhi ma vonë që muslimant i qliruan edhe vendet e Shamit, edhe të Persis, edhe të Jemenit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë kësaj kohë kalonte në ditë të vështira me sahabe. Xhabiri radiallahu anhu na të regon për një mrekulli të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam gjatë kësaj kohë dhe gjatë kësaj lufte. Tha Xhabiri radiallahu anhu, kishim kaluar 3 ditë pa fut në gojën ton asgjë. Subhanallah. 3 ditë pa ngrën asgjë. Shumë prej sahabeve në barkun e tyre kishin lidh nga një gurë që të kenë mundësi ta përballojnë urin e tyre. Mirë, po tha Xhabiri, e pash një rast në të cilin nuk pata mundësi me bo sabër. Subhanallah. Një dit pa buk e pa uj, sabër. Dy dit, sabër. Tre dit, sabër. Mirë, po kur e pash një rast, një gjendje, smujta me bo sabër. Subhanallah. Tha e pash pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, i cili në barkun e ti kishte lidh gur nga uria e madhe. Eh tash, smujta mo me bo sabër. Subhanallah, për vete jo, ama për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, kjo ishtë dashuria e lartë e tyre ndaj pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. U këthy Xhabiri në shtëpinë e ti, të bashkëshortja e ti, tha oj bashkëshortja ime, a kemi diçka me ngranë, se e kam pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në një gjendje, për cilën s'kam mundësi me bo sabër, a kemi diçka me ngranë, tha e kemi një kafsh të vogël, dhe kemi pak elb, nuk kemi diçka tjetër, tha përgadita atë, dhe thera atë kafsh, përgadit pak ushqim, ta thirin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që të ushqehet ai. Bashkëshortja e mori që ta përgatit ushqimin. Tha shko, edhe thire, dhe le ti merr me vete 2-3 vet, 4 vet, që të vinë edhe të ushqehen me ushqimin ton. Mirë, po kujdes, mos na turprosh. Kujdes, mos na koritish me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se ushqimi është pak. Mos thirë shumë vetë, mund vije me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri, Omeri, pak dikush prej sahabeve matë afërt. Shkoj Xhabiri radiallahu anhu,
Tha ja Rasul Allah, kemi bo gati pak ushqim në shtëpin ton, nëse don meri pak disa prej sahabeve dhe eja në shtëpin ton, që të hajmë një ushqim zbashku. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bani pyetje. Çfarë ushqimi? Çka keni gati? Një kafshë vogël, pak mish, edhe pak brum. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Shko thuj bashkëshortes tande, as mishin mos ta përgatit, le të pret, as brumin mos ta përgatit, le të pret." E pastaj u kthi ka sahabët. O sahabët e mi, o shokët e mi, Gjabiri radiallahu anhu në kathir për ushqim në shtëpin e ti, kush don në shtëpin e Gjabirit. Subhanallah, gjithë sahabet, gjithë ata të cilët dashtan dhe patan nevoj, ju bashkan gjithën pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Kur i pa bashkëshortja e Gjabirit, tha o Gjabir, a nuk thash që mos na koritish, mos na turprosh, tha unë i kam tregu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veti ka thirr. Ah, tha, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e di mas miri. Tha ma sillni mishin, e pështiu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me majet gjuhës dhe luti Allahun që Allahu të lëshon bereqet në atë ushqim. Dhe mori brumin me cilin do të bëhet buka, e pështiu me majet gjuhës dhe e luti Allahun që Allahu të lëshon bereqet në këtë ushqim. Dhe filluan që të hajnë sahabet, një pjesë buk dhe një pjesë mish, i pari, i dyti, i treti, i katërti, tha Gjabiri radiallahu anhu, deri sa ushqien me atë ushqim deri në 1000 sahabe. Subhanallah, 1000 sahabe, hangrën ushqim dhe në fund, mbeti ushqim ende. Kjo ishte nga mrekullit e dukshme të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në mesin e sahabeve, nga se ne kur flasim për pejgambert ma herët dhe edhim që mrekullia e Musait a.s. ka qenë shkopi, mrekullia e Isait a.s. ka qenë shërimi disa sëmundjeve, mrekullia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë Kurani, po, mrekullia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë Kurani, kjo është mrekullia më e madhe. Mirë, po përveç kësaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në jetën e ti, ka pas shumë mrekulli. Deri sa Imam Bejheqiu në librin e ti Delailun Nubuwwah, argumentet e pejgamberllëkut, ka përmbledh mrekullit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe argumentet e pejgamberllëkut të ti në 7 vëllime. E një prej mrekullive të ti ishte edhe kjo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u kthye me sahabet në hendekun e tyre. Përveç namazeve, të cilat i ikën në një ditë tjetër, disa prej arbiqve të Islamit u munduan që ta kalojnë hendekun. Në mesin e tyre Amr bin Abdulwud ishte një prej arbiqve të mëdhej të Islamit, mirë po ishte trim dhe i fuqishëm. Tha, a ka dikush i cili don që del për balmeje në dy luftim? Këti njeriu i doli një prej luajve të Islamit, i doli Ali bin Abi Talib radiallahu anhu, i cili në përbalje me këtë armik ra ky njeri për tok i vdekur. Dhe disa të tjerë si Khalid bin Walidi dhe Ikrime, djali Ebu Gjehlit, dhe disa të tjerë u munduan që ta kalen hendekun, u munduan musliman që t'i pengojnë ata në këtë përleshje të tyre, erë një shigjet e armikut e cila e goditi një prej sahabeve më të mdhej, prej sahabeve më dalluar, i cili quhet Saad bin Muadh radiallahu anhu. U qëllua me shigjet Saad bin Muadhi.
i cili ende e kishte urrejtjen dhe mlefin kundër tradhtis të cilën e bon fisi Beni Kurejdha, tha ja Rab, o Zot, mos ma merë shpirtin, deri sa të më qetsohet siri kundër fisit Beni Kurejdha. E pastaj edhe me vdek, vetëm deri të më qetsohet dhe zemra kundër atyre tradhtarve. Në këtë kohë besimtarve gjithashtu ju iki namazi i kindis. Omer ibn Khattabi tha ja Rasulallah, dili perëndoj, ndërsa une ende nuk e kam fal i kindin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha edhe une o Omer, as pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'kish pas mundësi që ta fal namazin e ikindis, tha Allahu u ambusht shtëpit e tyre edhe varezat e tyre me zjar, na larguan dhe na penguan nga namazi i mesëm. Pas perëndimit të diellit e fali pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sahabet namazin e ikindis, e gjithë kjo para se të zbret ajeti i namazit të frikës. E pastaj pas tradhtisë së fisit Beni Kurejdha ban plan i dhujtarët që në bashkëpunim me ata dëpërtojnë Medinë. Mirë po Allahu Azza wa Jall dashtin ndryshe. Një njeri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili quhet Nuaim bin Mas'ud. Nuaimi, i cili ishte një prej njerëzve të mdhej të fisit Beni Ghatafan, i cili ende njihej si i dhujtar. Mirë po në këtë gjendje, në këtë kohë, në këto trazira, dashti Allahu Azza wa Jall që Nuaimi kishte ardhë që para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ta pranon islamin. Subhanallah, erdhë Nuaimi dhe e pranoi islamin para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe tha ja Rasulallah, çka kam mundësi që unë të baj në këtë gjendje kundër gjithë këtyre ushtrive? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha o Nuaim, ti je një, çka mund ban një njeri kundër gjithë atyre? Mirë po, el harbu khid'a, lufta është mashtrim. Në luft lejohet mashtrimi, nëse ka ndonjë mënyrë që spaku ata që janë bë bashk me i ndajt dhe me i ndal, kjo është mundësia më e mirë kundër atyre. Atëherë Nuaimi shkoj spari të fisi Beni Kurejdha, shkoj tek ata pa e dit ata që kjo e ka pranuar islamin. Tha o jehud të fisit Beni Kurejdha, ju e dini kush jam unë? Than po e dim, ti e Nuaim bin Mas'udin, atë njohim ti. Tha unë e kam ardhë që t'ju këshilloj juve. Tha mirë se ke ardhë me këshillën tënde, urdhro Nuaim. Tha ata që kanë ardhë prej largë bëjmë plan që të hinë në Medinë. Nëse e fitojnë luftën, do të jetë mirë edhe për ata edhe për ju. Po nëse nuk e fitojnë luftën, ata do të kthehen. Ndërsa ju, ku do të shkoni me fëmijët e juaj, me gratë e juaja, për ju çka do të mbetet zgjidhje? Ju rrezikoheni më shumë. Unë ju këshilloj juve që ju të kërkoni disa prej kokave të idhujtarve si peng, që idhujtarët mos kthehen, disa prej kokave të tyre të sjellin tek ju, që ju t'i mbani. Nëse duan të kthehen, ju nuk i lironi ata, që të keni pak një lloj sigurie. Than, ah, ky është mendim i mirë, që ata mos kthehen edhe ne të rrezikohemi vetë. Than, ky është mendim i mirë, do t'i kërkojmë ata prej fiseve të tyre. E pastaj shkoj te Kurejshët, ku e njihte mirë Ebu Sufjanin. O Ebu Sufjan, kam ardhë që t'u asjeli juve një lajmë. Qëfar lajmi? Fisi Beni Kurejdha është bo pishman. Pasi e ka thy marveshjen me Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, është bo pishman. Dhe i ka siguru pejgamberit Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, disa koka të juaja do t'i kërkojnë prej juve dhe do t'i adhurojnë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem
që ai t'ua fal tradhtin e tyre. E mori lajmin Ebu Sufjani. Shkoj te fisi Beni Gatafan u apërcili lajmin e njejt. Tash të gjitha palët presin, a do tjetë kjo lajmë i vërtet, a nuk do tjetë i vërtet. E dërguan i krimen dhe than shko te fisi Beni Kurejda që të përgaditemi dhe në përmjet ati fisi të depërtojmë në Medinë. Kur shkoj i krime dhe e kërkoj një gjatë të tilë, than, ne nuk mund të fillojmë luftën me njëherë në këtë ditë, nga se është dita e shtunë. Ne ditën e shtunë nuk luftojmë, është dita e veçantë e jona. Mirë po, ne e kemi një kërkesë. Disa prej kokave të mdhaja, prej njerëzve më dalluar të juaj, dvinë të fisi jonë si pengë. Që ju nesër nëse donit ktheheni, most ktheheni dhe most nalinit vetëm në Medinë. E mori lajmin e krime. Dhe u kthye dhe i tregoj Ebu Sufjanit dhe i dhujtarve tjerë. Qenka e vërtet, i vërtet është lajmi i Nuaimit. Ata duan peng disa prej njerëzve tonë që t'ja dhurojnë Muhammedit. Sallallahu aleyhi wasallam. E prishën bashkëpunimin dhe e prishën marveshjen dhe filloj të radhtia ndaj njeri tjetrit në mesin e të radhtarve dhe u dobësuan, atëherë ma nuk patën bashkëpunim me njeri tjetrin, u munduan idhujtarët që të gjenë zgjidhje që ta kalën hendekun. Mirë po Allahu Azza wa Jall pas kësaj kohë e dërgoj një ushtri të madhe të Allahut Azza wa Jall. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam falte namaz natë dhe lutej shumë që Allahu Azza wa Jall ta ndihmon atë dhe besimtarët. Sahabet banin dua. Allahu Azza wa Jall e dërgoj një erë të fuqishme, një erë të madhe në mesin e gjitha palëve. Filloj që të frinë ere madhe nga gjitha anët. Filluan që të rezikohen edhe besimtarët, edhe jo besimtarët, nga ajo ere e madhe e ushtrisë Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu Allahu dërgoj nga ushtria ti me lajke në mesin e tyre Gjibrili alaihis salam. Sa ishte kjo ditë, dhe sa ishte kjo natë e vështirë, na tregon neve vetë njeriu i cili prezentoi në këtë rast dhe e përshkruajti atë në një ditë tjetër. Pas shumë viteve, sahabiu i dalluar Hudhejfe radiallahu anhu, në kohën e tabiinve, dikush prej tabiinve i tha Hudhejfes radiallahu anhu, o Hudhejfe, a keni takuar ju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Tha po. Keni jetuar bashkë me te? Tha po. E keni pa me sytë juaj? Tha po. Keni jetu zbashku? Tha po. Tha, si kur ta kishim arrit ne, tjetëm me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nuk do e kishim lanë që të prek në tokë. Subhanallah. Dhe kjo ndodh në disa raste edhe te dikush në mesin ton. Sikur të kishim qenë ne me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ti do kishe bë më shumë se sahabet. Tha Hudhejfe radiallahu anhu, a do e kishe bë ti atë? Do e kishe mbajt ti në shpinë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, të cilin nuk e kanë mbajt sahabet? Tha do të tregoj vetëm për një rast në luftën e hendekut. Dhe kjo nuk është e mirë, që njeriu në disa raste të mendon andra të tilla, që ne, çka do të kishim bën ne të ishim në mesin e sahabeve, të ishim ne në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ta ka mundsu Allahu që në këtë kohë, në këtë shekull, të jesh musliman, thuj elhamdulillah. Atë që e kanë bo sahabet, nuk ka kush në dunja që ka mundësi me e ba. Hudhejfe radiallahu anhu, tha në një natë të frikshme,
në një dimër të ftohtë, në një uri të madhe, në një erë të fuqishme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ngrit dhe ju drejtua sahabeve. Kush do të shkon në anën tjetër të armikut dhe të merr lajmin e tyre dhe ta sjell tek ne, do të jetë me mua bashk në ditën e gjykimit. Subhanallah. A ka përgzim më të madh? A ka ofertë më të madhe? Kush do të shkon nga ana tjetër të merr lajmin e armikut dhe ta sjell atë, do të jetë me mua bashk në ditën e gjykimit? Dy herë. Kush do të shkon nga ana armikut të merr lajmin dhe të na sjell neve, do të jetë me mua së bashku në ditën e gjykimit? Tha Hudhaifa radiallahu anhu, nuk u ngrit askush. Subhanallah. Ebu Bekri, Omeri, Othmani, Aliu, sahabet, nuk u ngrit askush. Uria e madhe, frika e madhe, era e madhe, rreziku i madh, kushti i vështirë. Ka mundësi që të shkon, pa do të kthehet gjallë. Nëse nuk kthehet gjallë, nuk e arrin shpërblimin. Të shkon që të merë lajmë edhe të kthehet. Këtu ishte frika e sahabeve. Hudhaifa radiallahu anhu tha, unë nga ftohti i madhë, isha mbledhë, isha ullë, e ullja kokën, që mos ta marë une këtë përgjegjësi të madhe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ngrit dhe i shikon sahabet dhe tha, ngrit tu o Hudhaifa. Subhanallah, bash Hudhaifa, tha unë ngrita. Kur të thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ngritu, s'ka më fjalë pas kësaj. Frik jo frik, er jo er, rrezik pa rrezik, jo jo, ngritu, tha unë ngrita me njëherë. Shko nga ana e armikut. Mundohu që ta marrësh lajmin edhe të na sjellish neve atë. Tha unë e dridhesha nga ftohti i madhë, nga frika e madhe, mirë po prej momentit që më urdhëroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mu dukesht e vetja si kur me qenë në banjo dhe me lajt trupin me ujë të nxehtë. Subhanallah. U largu ftohti, u largu ajo frika, tha dhe bismillah, fillova që dal nga ana tjetër e armikut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ala një porosi. Shka nga ana tjetër, merë lajmin, kthehu, wala të dharhum aleje. Mirë po, mos bando një gabim që ti nxitesh armiqtë dhe ma shumë kundër neve. Hudhaifa radiallahu anhu thë dola nga ana tjetër e hendekut. Armisht e islamit të tubuar, të mbledhur, nga ftohti i madh, nga era e madhe, hina në mesin e tyre. Dhe e shikoj atje ma larg një zjarë dhe një njeri ngrohej të zjari. Kur e pash, ky njeri ishte Ebu Sufjani, komandanti kryesor, njeriu më i madh i gjithë atyre ushtarve. Kur e pash Ebu Sufjanin, tha e mora atë armën time dhe e mora shigjetën time dhe e bona gati që ta qëlloj Ebu Sufjanin. Nëse vdes Ebu Sufjani, ndryshon gjendja tërsisht. Thot kur u bona gati, mu kujtu fjala e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Mos bando një gabim. Kjo është më rëndësishme edhe për neve, edhe shumë për shumë prej trive, të cilët në disa raste ndoshta mendojnë që të marrin një hap për të mirën e islamit, e pastaj nuk i mendojnë dhe nuk i analizojnë pasojat që ka mundësi t'i ketë islami edhe gjithë muslimant shkaku i gabimit të tyre. Wala të dharhum aleje. Kujdes,
mos të bëjnë ndo një gabim që të nxiten ata hala ma shumë kundër neve. Tha në këtë rast mu kujtu fjala e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E ula shigjetën. Jo, jo. Për ti mendon që është mirë me mbyte Ebu Sufjanin. Ama pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ndryshe. Tha u ula në mesin e tyre. U këthy Ebu Sufjanin. Dhe tha, shikoni në këtë ersir të madhe dhe në këtë erë të madhe, mos futet dikush prej palës tjetër në mesin tuaj. Keni kujdes, kande keni afër. Hudhejfe radiallahu anu, impreh, në këtë moment reagoj me njerë, tha u ktheva nga anë e djathtë dhe e kapa dikant. Kush je ti? Tha unë jam filani. Tha u ktheva nga anë e majtë dhe e kapa tjetrin. Ti kush je? Tha unë jam filani. Tha e po mirë. Si kur ky është nga mesi i tyre dhe i qetësoj edhe ata që ndroj një kohë që të merë lajmin e idhujtarve Ebu Sufjani. E pa që reziku është i madhë, friga është e madhe, koha vetëm se kishte kaluar shumë gjatë, era i merte tendat e tyre, shtëpijat e tyre, ushqimin e tyre, nuk kishin mundësi që modë që ndrojnë në advent. Tha, o ju njerëz, une do të kthehem, kush donë që tjetë me mua, letë kthehet zbashku. Ebu Sufjani do të kthehet. Atëherë Ebu Sufjani sigurisht që do t'i bashkan gjiten edhe ushtarët e ti. Atëherë Hudhejfe, radiallahu anhu, filloj që dal nga dal, del dhe ta kalon hendekun dhe të arrin të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Tha kur e pash pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam në atë kohë të frikshme, në atë erë të fuqishme, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ishte duke fal namaz nate. Subhanallah. Tha prita pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam dhe i adhash lajmin. Tha pasi ja dhash lajmin, mu këthyje i ftohti edhe njëherë. Filova që të kem ftoht shumë, ma dha mbulesën e ti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më mbuloj dhe rash që të pushoj, kam flejt i qetë deri në mëngjes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në form hajgare dhe në form dashurie e thiri dhe tha, kom ja në uman, kom ja në uman, ngritu o gjumash, ngritu o gjumash, bol ke flejt, ngritu për namazin e sabahut, ngrit Hudhejfe dhe ngritën besimtarët në një dit në të cilën Allahu Azza wa Jall i ndihmoj ata dhe ju dha fitore. Gjithë ushtrit që kishin ardhë në Medine, vetëm se filluan që të kthehen mbrapa. Kjo ditë rezultoi me fitore të madhe, pas gjithë asaj sakrifice të madhe të besimtarve, e cila zgjati 30 ditë sabër, 30 ditë sakrificë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sahabet, pas 30 ditëve sahabet bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam do të kthehen në shtëpitë e tyre. Do të kthehet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po do t'i vjen ati në shtëpi një mysafir i cili nuk është si mysafirët e përditshëm në jetën e muslimanëve. Do të vjen pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mysafir Gjibrili alaihi salam, i cili i tha, o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ti e ke lan armën, mirë po ne nuk i kemi lan armët, ngritu për të vazhduar në një drejtim tjetër, nga se ende misioni nuk ka përfunduar. Pas kësaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do t'i tuban sahabët për të vazhduar rrugën në një drejtim tjetër dhe për të përfunduar gjithë kjo luftë e madhe dhe gjithë kjo tradhti e madhe nga ana atyre të cilët e tradhtuan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët. Si do të vazhdon ngjarja, si do të vazhdon historia, cilët do të jenë hapat e tjerë dhe hapat e më të tjeshëm të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam
pas kësaj lufte të madhe, nëse Allahu Azza wa Jall na e mundson, vazhdojmë në ligjëratën tjetër, ne lusim Allahun, që Allahut na ban prej atyre, që fjalët që i dëgjojmë, të marrim mësim edhe të përfitojmë. آمين والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك